Dilemos nëse deputetet e përjashtuar do të shkojnë në komisionet parlamentare pasi ata vendosën të kthehen në karriget e tyre për të diskutuar projekt buxhetin për vitin 2025, nuk i dha fund as kuventi dhe as opozita, por gjykata. Me një vendim surprizë ajo pranoi pjesërisht padin e bërë nga deputetët e përjashtuar të opozitës, padi e dërguar në 8. 18 tetor dhe larg syrit mediatik. Gjukata administrative vendusit të ullë në 10 dit për eshtimi 60 ditore për Flamurnokën, Gëzmend Bardhin e Bledion Albatin dhe 5 dit për eshtimi 20 ditore për më shumë se 20 deputetet tjerë të opozitës. Si pas arsuetimit të saj, duke shumë se vendimi për të përjeshtuar deputetet e opozitës është marrë nga sekretariati etikës më dy të torë, dënimi për ta, shuet i përfunduar dhe mund të kthehen me njëherë në kuvendë. Këj vendim u ledzua si prove një betije të drejt e opozitës nga gëzmen bardhi. Dënimi pa ligji i opozitës, konfirmuar sot edhe nga gjukata, provon drejtësine betesa deputetve të pëdë për të këthyr kushtet shmërin dhe regullin në veprimtarin e kuvendit të Shqipëris. Për fatë të keqë në ndrejtimin e lisa Spiro Palit, kuvendi është këthyr si asë njerë më parë, në një qërë dhe palit shmëri e kuvepron forca arrogancës dhe shkelja brutale e kushtetutës. Rëthimi kuvendit me telahekuri dhe me qindra forca sigurie për të penguar 24 deputet të opozitës është i denjë vetëm për regjimet autoritare. Deputetet të opozitës ishtë që në përreshtuar pasansës plenare të 30 qtatorit, pas i dojshën kariket në oborin e parlamentit.